Çashka është komun ku dëshmohet se demokracia në vend ka ngelur në klasë dhe se Maqedonia e Veriut është vend që do e përsërisë vitin për integrimin në Bashkimin Evropian. Kjo që ndodh me paralelen Shqipe në Çashk është skandaloze, komuniste dhe diktatoriale, njëjtë si në kohën e Jugosllavisë së dikur.